sillte nderi problemet në shtëpi. Një nga gjërat që kam vlerësuar shumë të ai, është se ai në shtëpi nuk i solli, nuk i sillte gjërat, preokupacionet e zyrës, domethënë, qoftin to të mëdha politike, qoftin e kishte kaluar. Në të dy rastet, për shembull, na njëra edhe kur hanë bukë, fillon të tregonte se çfarë ndodhi në zyrë, kush i erdhi në një gjë. Na njëra unë me që dhe ishte të sëmurë edhe lotesh, i thosha e bisedojmë, lëre të ashtë i ha, dhe më thënë, qlodho një qikë. Por, dhe më thënë, rrath kam marë, për shumë dosjet, 2-3 rase mbaj mënd, kur ishin mbledhja Moskës, që do bëhesh mbledhja ku mbajtë qëndrim, ai përvendimi është i vetmi rast, jo vetëm që i në shtëpi punonte ditën e natën, dhe më thënë, një kohë të gjatë, sepse i dukesh një vendim shumë i zoshëm për të marrë, dhe më thënë, korrigjo, stërkorrigjo, që Ismail Kadareja i ka parë ato materialet a shumë me ato është i vetëmi rase. Rast tjetër ishte kur duesh vendoshte për shumot që s'ka shumë rëndësi, për vëndi kishte edhe politikisht, se gjerat i shikonte edhe politikisht, është për hidrocentralin e Skavicës, sepse jo vetëm ishte i vetëmi pase që organizonte tërë sistemin ashtu hidroenergetik, por ama kishte, nuk kishin para anën, a i shikonte anën politike. Politike ishte se Peshkopis që kishte tokat më të shëndechme dhe më të mira, dhe më të i futeshin në nuj, një ana politike që do ndodhë me këtë popullësi tradicionisht të pasur, të mirë, dhe më thonë punëtor shumë, një, edhe dyta, kufiri me Jugoslavinë, dhe më thonë, edhe si kur të kishim rënd dhe akor që do të marim dhe andej tokat mërë, po do pësar shumë kufiri, dhe më thonë. Ndej, e në fakt, a i su bë për arsye financiare, pëse, po edhe këto kishin rënd, mirë, po a i nuk vendohë se do të për këta, dhe më thonë. Edhe gjerë vonë, unë kam folë, kur unë folë, pas kësaja, njarë, vonë është folë, unë kam marrë Farëndin Hoxhën e i themë, ba mëndë sa është diskutuar kjo një, me gjithë e tashë ishin raset ndryshe. Po për kërë diskutua për fenë, për shumë, për faktin që në Shqipëri, Shqipëria do shpallë i vëndat e istë, kisha gjami të prishën, ishte një vendim personali e Enver Hoxhës, keni qenë ju, e digjonit kërë a i fliste me ju, ishin në flistit në darka për këto vendime, vendime të rëndësishme për Shqipërinë? Ja, për këto është folë, për shumë kur njau, asë unë, asë a i, nuk dinim për një gjë të tillë që po ndodhte. Është rast i tillë, ne e kemi thënë dhe është kjo është e vërteta, që iniciativa u morë nga poshtë. Në më thënë, natyrishtë, sekretari i partisë të Durrësit për shumë, nuk është se nuk e dinte dhe ndoshta dhe me shkollën e Infrashit që mori iniciativën, kishën rënd akord edhe bënde se këto gjëra po bëheshin dhe në Kinë fjallëve. Në më thënë, deshtë të ashtu, kjo nuk ishte e lejuar një gjë të tillë, një vendimi të tillë gjërë këtu. Mirë po, një anë tjetër ishte Enverit që shumë gjëra që mereshin iniciativë nga baza, për shumë gjëra, ja dhe për kooperativët, për shumë që donin nga kooperativë të këthjet ndërmarje, propozonin, zgjate shumë që me shumë kujdes të bindeshin që atë të mos e bënin fjallë vjenë ose në një rast tjetër. Kështu që respektonte dhe në çështjen e vendimit, pasi kishin filluar ta bënin këtë aksion, Enveri edhe me Ramizin, domethënë që bisedonin si sekretari i sektorit ideologjik, domethënë si t'ja bëjmë kësaj pune tash, domethënë si ti kundërvihemi rinis në këtë gjë, se fundi fundit kishte një vlerë ajo se është çështje e edukimit ateist, domethënë mirë po, edhe në fund vendosën që ta aprovohet një gjë të tillë, është tjetër gjë që baza shkojti në ekstrem pastaj, vetë. Dhe ashtu është e kanë të neve, dhe më thë. Me gjithë atër, kurse e mberi, edhe në fakt ka shumë ndodhi, disa ambjente nuk u prishën, u transformuar në ambjente kulturore e tjera,
kurse urdhri që dha Enveri të mblidhen të gjithë ikonat, ajo krijoi bëri mundësinë që të hapet muzeu i ikonave në Kosh. Po që e bukur se kur shkuam një herë në Kosh, edhe dha muzeu ka edhe që ti pri, u ishte në një kri, kishë, që nuk u prishte dhe u bë muze. Po që të mos duket nga jashtë që kishë, e kishë bërë me mure, me këshu, ta mamë si një nga jashtë ishte si dhe. E se i kritikoj ti ata këshu. Nga ana tjetër, unë personalisht, asë jam fare, do më thënë besimtare këshu, se jam një ateiste e pashtu, darviniste kështu, duke filluar shkencën nga shkenca e Darwinit që në rinin të hershme time, por nga ana tjetër kam qenë dhe jam tolerante në këtë drejtim. Vinte tezja time në shtëpi, rinte te nëna time se nëna rinte me mua. Falesh 5 herë ditë se kisha ardhur nga Dibra, jo, i ruante ata. Me diferencë të madhe me nëna. Nëna i kishte lënë fare këto gjëra. Jo vetëm që s'falesh me kohë, por edhe kështu si besim, edhe i thoshe që lere, në qofë se do falesh, rri në shtëpi edhe hajde të bëj muhabet, ose pos hëngre që mbante të Ramazan, ose hajde fare, thoshe. E kështu që besh në shtëpi time edhe kur edhe e dija unë që njerëzit besojnë, bëjnë ashtu. Pasa për shumë, për të qeshë, thoshe më dhe këtë se mberi natyrisht as afrosh me para gjykimet, por ama ditën e verës do t'ua bënte fëmijëve vetë. Do të thonë më gjeti mua të më ndafshë të kuqe bardhë, e ua vinte fëmijëve, t'u thoshte ashtu. E ca rritë të tjera të ditës së verës për shumë. U e verë do të kritikojnë sikur ashtu, sikur je besimtar. Në fakt nuk besonte, në verë Oxha nuk ishte besimtar. Nuk besonte, po i respektonte këto ditët. Në mënyrën se si ai vendoste, çfarë njeriu, çfarë karakteri kishte? Ishte një njeriu që e vendoste dhe nuk kthehej më mbas apo i rishikonte vendimet e veta? Para se të vendoste, një nuk vendoste vetë. Kjo duhet të kuptohet që në kohën e partisë tonë, që vendimet merreshin kolegjalisht. Natyrisht, domethënë ai e propozonte, domethënë pastaj vinte këshilli ministri cilte propozime për planin, sa gjëra kishte plani holsi, nuk vendose vetëm Enveri, por edhe për çështje të mëdha strategjike të tjera, domethënë ato merreshin në mënyrë kruaj. Por Enveri vetëm kishte këtë gjë që reflektonte shumë para se të merresh. Edhe për këtë jo vetëm konsultosh me shokët, po unë nuk kam pse ta mohoj. Të më thënë që bisedonte, si do më thënë, unë isha një shoqe vjetër, lufte me përboj, të më thënë politikisht. Kështu që bisedonte në këto çështje, politikë si jashtme, të çështjeve të vendit, unë e kam thënë edhe herë tjera, që për mua tabu ishin që kësha marrë vesh që s'ma përkisin, ose më kështë dhënë të kuptoj vere, se aji nuk e zinë në gojë, ka qënë Ministria çështje të këshillit të mbrojtjes, jo të ushtrisht në përgjithsi kështu, po të operacioneve, të planeve, edhe të këshillit të mbrojtjes, edhe sigurimit. Po gjithë politikat tjetër, sidomos e jashtme njëherë, ndërkombëtare, ose lidhur me Shqipërinë, ato diskutojnë, lexoheshin në dy herë në ditë ato agjensitë telegrafike. Do të thonë nuk flisnin për sigurimin e shtetit, nuk flisnin për dënimet, nuk flisnin për internimet, to nuk përmendeshin në shtëpi. Prandaj është një vetëm janë legjenda që janë krijuar. Unë njerëz s'kam asnjë, jo vetëm unë, tash Enveri si ishte sekretar partie në presidium si ishte, por nuk them unë se nuk ishte në dieni për disa gjëra që bëheshin. Nuk them unë se si ishte. Po për mua njerë kotë më ashtu, është legjendë vetëm, shpifje dhe më. Baza këte neve ka qenë më konservatore, jo më konservatore, se nga vinte ki kuadri që drejton të vinte nga pshati në lufta, niveli kulturor ishte ashtu, edhe përgjithsisht më shumë stigmatizoshtë nga sektarizmi, do më thënë dhe konservatëri. Enveri, jo, unë e përmëndë gjithë një shpreje të një ministri të jashtëm të famshëm, të shi. La raison d'état, c'est
se la rezon që nuk kompon pa. Do më thënë, vetë arsye nuk kupton. Do më thënë, arsye dhe shtete. Kështu që unë e gjithë një kam menduar, e merin kështu e kam përfrytëruar që në gjithë vendimet më të vështira, ekzekutimet për shembull ose dënime kështu, është që i ka bërë si i burë shteti i detyruar të bëjë detyrë. Por në shpirt, në formim, në ndjenjat, a ishte shumë i prekshëm, shumë i ndjeshëm. Edhe këtë kjo gjë, edhe mund t'i vonte, po ai i kishte vendosur. Ishte edhe kalitur në këtë drejtim. E të vim të këto vendimet me që, ja, ka përsejmë kështu, ai reflektoi edhe me mua, mund të bisedonte, por pastaj shtronte dhe kishte këtë pastaj. Që ai kur vendoste, pastaj kishte raste në moment që ngjiste, ai në moment e jepte vendimin. Jo, aty pastaj këtë vlerësoni shokët. Se, për shumë, ata nuk ishin në gjendje. Nuk kishin besim në vete, nuk ashtu. Jo, ai pastaj edhe dinte detyrën si duket, por edhe nuk ka më gabuar në këto vendim, në asnjë vendim. Qoftë edhe më të mëdhat, qoftë me Krushovin, qoftë me anijet, me ato nëndeset, qoftë një tjetër, tjetër kështu. Vetëm të ndalojmë tek një vendim, nuk mund ta tregojmë gjithë historinë e Shqipërisë, është e pamundur, po për shembull prishja me Kinën. Ka bërë debat në shtëpi, është folur në shtëpi, është treguar, tregonte Enveri, ka qenë nga momentet më të rëndësishme për ekonominë e Shqipërisë, ishte gati e pamundur të ndodhte. Jo, çështja e Kinës ka qenë krejt e hapur edhe objekt i përditshëm ose ashtu në bisedat. Po vetëm se unë, duke se kam thënë diku në ditaret e Merit, qemove se unë nuk i shikoja ditaret. Ne bënim ditarë, të dy kemi mbajtur ditare dhe i kemi, por në një moment ai më tha ulu këtu, të të lexoj diçka nga ditare. Dhe marrëdhëniet tona me Kinën ishin në kult të marrëdhënieve të mira. Edhe ai më lexoi se si e gjykonte, se si politikën kineze, se kishin disa gjëra edhe të tjera, jo me unën, jo me Oke Benda, më thënë, me bashkimin sovjetik, të disa pikpamje të Maos, me Stalinin, për Stalinin, edhe më thënë, edhe jo për Shqipërin, nuk ishte çështja për Shqipërin, po për filozofinë e tyre, jo qeverinë, edhe vlerësonte Chuan Lai-n aty se është i vetmi, thoshte që kupton diçka nga ndërmarrja, nga çështja ndërkombëtare. E kritikonte, si të thuash atë, apatin ose pa vendosmërinë në marrëdhënie ndërkombëtare, gjithë kjo fuqi e madhe kështu. Edhe ai lexonte dhe unë, hapa gojën. Vetë, po si kur të ashtu këto, të më thëmë t'i ledzoj njeri këto ashtu. E, ke letërinë dhe është aty. Pasta janë bëtuar të tëra. Ja, gjithë këto i kanë, edhe nga këto ndollën 3-4 libra që janë aty ose këtu, shënime për Kinën, nga ditari politikë. Të më thëmë, ai e kishë pasaj këto, që në natyrë të ti nuk i përkiste, thotë, o, duesh ky vënd i vogël të bëj këtë kritik, pa i vënd i vogël, luftoj ti edhe në OKB edhe, që të pranohet, dhe vetëm në insistimi që e bërë të mbante të gjallë, që u njo. Po, kjo fuqie madhe. Po, që kishte këtë? Edhe ata sot e sot se erdhën më morën filmu, ata shi. Kineza. Marë një film ata. Edhe të flisë se e vetëmja dëshmitare për marrëdhëniet me Kinën. Ju jeni njëri u që e njini më mirë në Verogjën. Qishte kjo ndjeshmëri e tilë, kjo krenari, kjo mënyrë të... Edhe pse i përkiste një vëndi shumë të vogël, e trajtonte se kur ishte udhëheqësi një vëndi të madh. Në një kohë që quaj marrëzi prisha me Kinën, prisha me Bashkimin Sovjetik, me vende të mëdhenj. Jo, e para njëri ishte interesi i vendit. Do të thënë edhe i kombit. Ja për shembull, lidhur me Kinën, nuk është që ata e prishën jo neve. Por ama pse deve insistuam në lidhur me ndryshimin e politikës dhe me propozimin që na bënin ata që ne të lidheshim në aleancën me Jugoslavinë dhe Rumaninë kundër Bashkimit Sovjetik. Ne ishim prishur kundër Bashkimit Sovjetik. Por nuk na levertiste që ne të lidheshim me këtë. Po pse Kina kishë po ndryshoj politika pas Niksonit, dhe më thënë që bëmë dhe letër
për Nixonin, që u bë objekti i prishjes ose i rezervimit të tyre ndaj nesh, se ata e panë që neve nuk mund të ndjekim në politikën me aliancën me Amerikën. Nuk po për ndjekim. Dhe ta shi ato hoqën dorë nga Shqipëria që do e donin si bazë në Evropë për përhapjen e gjysë ekonomike e të tjera në Shqipëri, dhe filluan të afronti. Dhe neve, gjetën se bep, tha ne kemi hashim në Vietnamit, dhe me thënë juve, nuk mund të japi më, kurse ato kishin që pa para në qoni në avion, në tankset, aqë se kanë ardhur, që kanë ardhur shumë të epër në bashkimin sovjetik, por nuk u japim dot neve armatimet e rënda, se ne jemi hargjuar me ato, pastaj shumë praktike që ju t'i meni në armët e Jugoslavisë, në kjo aleancë kundër social imperializmi sovjetik. Po mirë, si do bëshim neve pas gjithë atyre historive marrëdhënieve me Titon, do më thonë, edhe me përgjithsisht, edhe çdo të bëte Kosova, ku shkonte, ku venin, si bënim ne me Kosovën. Prandaj s'mu të pranonim një aleancë të tillë, se asë nuk e gjeni me vënd që t'i kthehet kundra. Ai në delegacionin me japonez, ishte një delegacion japonez, Mao i tha që juve mund të rishikojmë, do më thënë, kufirin me, që keni në bashkimi sovjetitëse, do më thënë, ishin atere, kanë një problem ato, në lidhur me disa ishu e të tjera. Do më thënë, po mirë, vërtet, ne jemi kundra bashkimi sovjetik, po tash i fundi Japonia është tjetër ka. Do më thënë, edhe nuk ishte e mënqur nga kjo anë, nëse su bë asë gjërë nga e të anë, po, do më thënë, nuk ishte e kritikushme. E më veri, hoqë i emrin e ti në një hidrocentral dhe vuri i emrin e Maus, që të bësh Maus. Kur ishin në Prishev, mirë po donë të bërë, sa shumë, po pëse do hiqet, është shumë e thënë ajo, do më thënë të hiqet e emrit, tonë të dvjetë, lere, tha me të qeshur, tha se ju pëlqen atyre, tha për një qikë, për Maun. Maun a i prapë, tha shumë, Maun a ka mbështetur, aj, se ishte sidomos njëri që meresh me ekonominë, që nuk e donë të Shqipërinë dhe e pengonë të, po Mao e zhite, pasaj hapë të rrugën. Kur e rëdi prishe e madhe, qëfar tajnë Verogja? Dhe më thënë, ja këtu në nga gjeti në po, ishim po gradesa të tëre, naturisht e rëdi Ramizim duke të akudionë dhe rrugja të letër, edhe e tha këtë shpreja. Dhe më thënë, e priti me qëtë si, e tha, malet tonë më të larta. E përdojrë të këtë karë qënë dhe një rast tjetër, të më thënë, kur ndodhë të një fatkesi. Cili ka qënë roli juaj në 10 vitet e sëmura të Enver Hoxhës, duke pasur parasysh që një diabet 25 vjeqar dhe duke pasur parasysh faktin që flitet shumë se keni qënë ju që keni udhequr në këtë kohë kur Enver Hoxha ka qënë sëmur? Të shi lidhur me rolin tim pra në verit, është gjithë periuda para sëmundjes, dy fjalë mund të themë, që unë bëja punën time, a i bënte punë. Nuk kam qënë gjatë gjithë kësaj periudhe dhe asë njëherë antare e një forumit të lartë, partijak ose shtetëror, që merë vendime, do të më vendim marse, do më thëmë, po kam qënë gjithë një në aparatin e Komitetit Qëndrorës Partisë, në fillim pas kongresit të parë të partisë, si drejtore për propagandën, arsimin, kulturën, në kulturë nënkupto artët dhe shkencët e tjerë për një kohë të gjatë, pastaj kam kaluar si drejtore institutit të ashtu. Dhe unë kam bërë po të punët që kam bërë çdo antar plenumi dhe vetëm në plenum kam qenë po. Edhe si deputetet gjatë gjithë legislaturave. Që edhe plenumi me është e vendimi, ato që kam marë, jam përgjese, po jam janë me qindra me mira që kanë kaluar në këto gjë. Është tjetër gjë në forumet larta që ishin dhe shumë stabil ato. Prandaj unë kam hedhur poshtë të gjitha spekulimet që, të më thënë, unë kam marrë gjatë sëmundës, të më thënë, kam marrë vendime për shtetin e, të më thënë, është kretë, jo vetëm po është pak absurde, të më thënë,
ama kjo gjë nuk është ngritur vetëm nga njerëz do si do, ishin të tjera ato akuzat që bëhen. Kto ishin ngritur nga njerëz me kulturë, me përgjegjësi, Gjer Sali Berisha. Në delegacionin që bëri, ishte delegacion se më me presidentin se kryeministrin në Gjermani, kryeministrin duket në Gjermani, edhe kur e pyetën për Enverin ata, e çka sa ai nuk ka drejtuar pushtetin, tha, se për 15 vjet tha, në këtë kohë e ka drejtuar gruaja e tij Nesme Hoxha. Unë e kam lexuar këtu në shtypin ton në televizion këtë gjë. Po do të thënë, kjo bëhesh natyrisht ishte vetëm me qëllim që të diskreditoheshin verit, do të thënë për të thënë që e kishë marruar ai ato. Prandaj është fare absurde. Në fakt ai ka drejtuar shtetin deri në fund? Deri në fund. Domethënë tash këtu ka dokumente, ka njerëz, ka filma, ka doktor, po flasin për ditë, domethënë që ai vërtet ishte i smur. Domethënë ose në kriza ai bënte jetë spitalore, bile raste më të mëdha si në fillim në reanimacion, që thonë. Po kjo është tjetër gjë që kjo bësh në shtëpi edhe nuk u dërgosh në spital, ne s'kishim edhe klinika speciale për këtë gjë siç bëri Titoa që kishte shkonte në Ljubljanë për shumë dhe aty ti, përveç grua bashkëshorte, si çdo bashkëshorte, unë kam bërë dhe infermiere, kam bërë edhe monitoriste, dhe më thënë që ai nuk i donte në dhomë që të ndidi. Kam, dhe më thënë i kam ndehur tjetër, për kushtim që s'kam asë një pengë në këtë drejtim, se i kam ndetur mbi kokë, duke matur me orë të tëra gjermë gjesë, pa fjetër fare, unë me ditë të tëra nuk plia nga 2-3 orë, duke matur frymën, dhe më thënë duke matur pulsin, dhe më thënë sepse parashikoje krizën. Pastaj kur kishte raste që e zinte gjumi, kishte raste që vinte kriza, afrosh kriza, atëre do lajmëroja ekipin e mjekëve, e mershin ata në dërtim. Edhe prandaj do të thonë un jo vetëm po ja në këtë rast un bëhesha ndërmjetëse, telefoniste, sekretare, më s'ka sepse të mos isha, sepse isha njeriu që isha më afër dhe shokët kishin besim në unë edhe më respektonin dhe unë kisha besim të ata. Dhe për dhe ata më drejtoheshin, unë kam letrat e Mehmetit, letrat e Hysniut, letrat e Ramizit, që e informonin kohë pas kohë, vetëm më thoshin. Dhe këtë vetëm kur në sëmurë dhe kur ishte në kriza, kur ashtu a i rrinte, pas e o shkonte në zyrë, ose i thrishte shokët aty. Dhe unë nuk isha prezent më se qatë për që bëndej me të. Dhe më zënë, kjo ka qenë roli ti. Po, bashkëpunëtore, pse jo? Pse jo, unë kam qenë shoqe vjetër, po, pasaj edhe gjithë të shërbime i kam bërë me shumë përkushtim. Kjo ka qenë qëllimi jetës suaj të shërbenit me përkushtime në Verozhë, të ishtë bashkëshortja ti? Me përkushtim që s'kam asnjë pengë në kësë ndrejti. Nuk kam që. Edhe, ja që doli që unë edhe, si mosh më e re, unë e përballova. Si e përballuat në fakt? Dhe nuk po flas thjesht për jetën, po për ndryshimet e mëdha. Nuk ju ka shkuar mendja që do vinte ai ndryshim, i cili ju çoi në burg, i cili ju ka lënë për 15 vjet gati në këtë shtëpi. Si e përballuat ju gjithë ndryshim në jetën tuaj? Nga manastiri në Laprak. Po tash unë jetën e marr si më vjen. E kam marr, domethënë si më ka ardhur. Me gjithë të mirat, të vështira, bile dhe shumë të vështirat. Por vetëm se nuk e kam lënë të më tërheqit zvarë. Atë e kam ndërtuar si pas disa koncepteve të mija, të mësë. Edhe e kam ndërtuar, edhe më ka shërbyer, e them, për këtë gjë, më ka shërbyer lufta, kalitja, dhe më thënë gjithë ato që kam hequr në burgje, të gjitha këto më bën mua një që të jem më gjakftotë, të duroj, të ashtu. Pastaj, përsa i përket kësaj gjendje, njeri unë nuk lind me karakter të formuar, dhe më thëmë, mund të marri diçka nga gjenet e familjes, jo më i qetë, jo më gjakëndetë, dhe më thënë,
Por unë mendoj se ajo që ka rëndësi edhe që është vendimtare, është rrethanat në të cilat jeton ose kalon jetën. Kështu që për mua e thashë që ka qenë lufta ajo që ka vendosur në karakterin tim të përmbajtur, më gjakftotë, të duroj, se nuk ka qenë letë. Më lufta më bëri mua që më poshta frikën njërë, një që unë dava në familje, më poshta frikën, dhe më thënë se nuk ishte kollaj në atë moshe dhe për një herë të vite, nuk është e letë që të shohë shokët që ke ngërën mbledhe, ke që me tënë, ke ngërën darkën, ke bërë shaka, një ditë parë me miston, ca orë me qemalin, ca ditë parë, me vojën në mbledhet e qarkorit, flinim në një dhomë, si të thuash pas mbledhjet. Edhe të dëgjosh në një moment që ato vritët, sa do, të rrish të qashtë, tërkon, se mendove në natë kohë, e kishim shumë të vendosur që sot ky, nesër vetë, në më sot njëri, kështu që e kishim sakrifikuar vetën, edhe e kishim më për turp të dersh, lotë, s'kishtë mundësi se mund të bëje njerë, po ajo ishte kaqë shpesh, sa nuk... Atere, tuan kërë mund të shtrëgohje nofullët edhe duart, por këtë konsideroj. Pastaj, unë me emberin gjithashu kisha nxjerë mësime për atë sfidimin e tia, se edhe në smunde e që një sfidantit të mërshëm, dhe më thënë që i sfidoj së munden, që jetoj edhe vojti, por edhe nuk vankua asë një herë, ose luftë vazhdoj të luftoj i gjerë në punë. Kur a i iku, ju njavë më pas shkruat një letër që e nisti me fjalet Enver, jeta ime e bukur. Bashk me të iku, jeta juaj e bukur, erdhë në ditë shumë të vështira dhe unë duhet ndaloj tek burgu, sidomos. Kush ishi ju në burg? Kush, cila ishte Nexhmia Hoxha në burg? Tashti, unë në burgë mos flasë për tjerët, të mësën se pse bajta, pse drejt pa drejt e tjerët. Në burgë njeriu, çdo njeri shikon burgu është burgë, më thënë. Dhe unë atje, mos flasë për tjera, thashe unë, se unë bëra tre burgje që më kaluan, do më thënë, më mbajtën në burgun e Madhe, më bënë gjyqin, nëse aty prapë dole shkuan akuzat të bajtën bumerang atyre. Kur shikon atje, që kanë shkrojtër të rritë, që bënë, ose kur je në kontakt me ata të burgosërit, atere kriot një tjetër përshtypje. Unë kam kriuar, do më zënë, edhe duhet të apohoj publikisht, që në burë kriot një solidaritet i matë në mes njëre, pa jashtë motiveve për cilën ata janë arrestuar edhe janë në burë. Do më zënë, ka një bashkëpunim, një mirë kuptim, dim reciproke mua tjetër që më nënë më thoshin të tërë, dhe më thonë, mos ashtu se ishin dhe sa të forte që i linin ashtu edhe vinin ata të gjenin ujtë nga se s'kishte asë ujë asë gjera tjera, nejse. Kështu që këto gjera të bëjnë për shtypje. Aqë sa për shumë po të regoj një episod, si të thuash, në mes shumë tjereve që janë, që në fund koridorit, ku kisha unë qelinë, ishte një i burgosur me dënim përjeshëm, si duket këshu jëtë përjeshëm e vdekje, se atere akoma si duket si ishte marrë vendimi. Edhe neve sa herë shkonim banjë se ishin, ashtu se ishe burgi qeli e veçanta jo, se si queshin e dënimeve të këshu, edhe trëmbeshe se aji me sy të mëdhenj të hapur të ndzirë si duket na vojtë ose ishte një burë malësori, një mësi malësorë, dhe më thënë të tremte. Mirë po, dhe më thënë të kryonte dhe një mëshirë, se i priste vdekje. Edhe unë sa herë nuk haja, edhe përgjësish nuk i haja ato që më bënin, më mirë buke djathe kose ku di unë në një tjetër, kështu se sa, ashtu edhe ja qoja atia, dhe më thënë mja dërgoja kështu. Edhe a i qatë që për tiste, dhe më thënë, rofsh, do më thënë të rofshin qunat,
Faleminderit. Po nuk keni dashur të tregoni për Burgun shumë. Ju nuk keni preferuar të flisni për Burgun. Jo, kam shumë tash, për shembull, un nuk ja leqi Burgosja time ose tamam vendi është marr pavesisht, më thënë bëra 12 seanca hetosie që shkohen rregullisht. Pa avokat, se 7 avokat nuk deshën të më marrin, nga frika atëre. Të pyet prokurori, ke qenë në DNI për këtë letër ti? As kam qenë në DNI, as kam përfituar në këtë vendim. Se kjo është kërës... Se edhe në komitetin që ndronë, unë nuk pija kafe, nuk më sillin kafe, nuk më sillin frutën. Keni DNI? Kam DNI dhe nuk pranoj asgjë nga jo, a i kapitull. Dakor. Është krejt falsë, për mua. Personin tim. Arrestimi im u bë për motive politike, përveç urrejtjes për emrin që mbaja dhe etheve revanshiste, disa lider kokën nxeht të Partisë Demokratike, megjithse jo akoma në pushtet, kishin për qëllim për t'i thënë e për t'i bërë presion dikujt a disave që ligjin e bëjnë ata, arrestojnë këtë duan, rëzojnë qeveri, e caktoj në zgjedhje kur duan ata. E theksoj se në shtëpin ku banoja, familjarisht, asnjë shpenzim nuk është bërë për luks. Kjo më rëndet dhe më revolton, sepse nuk do të desha të pohoj publikisht dhimbjet e mia, se pas 1985 në shpirtin e në shtëpin time kishte rënë zia. Dhimbja më e madhe ishte kur në Burg mora vesh që u zhvaros kufoma, do më thënë varri e mbeltë që e lënduan. Edhe kjo u bë, jo në prezencë time, në as të fëmijëve, edhe lash fëmijët, nëse do më thënë u burgosi liri. Dëgjova në Radio Londër, në më thënë duke në gjuar në mëngjes, zëndri Klemi, që vetë doli Sali Berisha në 16 tetor, në më thënë janë momente këshu që mereshin, ishte dhe dhunë, ishte një poshtrim, në më thënë, dhe jo ishte sikur i rrinë, në më thënë, po si dhe kjo është ishë më ndryshe. Po ato e thash për para që unë në fund të fundi vendosat të mos kam shkuar shumë, që mund votot jo një liber, po më shumë se një liber, me korpus e dveçante se kam Burgun, edhe janë tre burgje të ndryshme, ajo e para duke fjetur për dhe, duke mos pasur as banjë, as ngrohje tërdimrin, e asë bile ajrim për mua në vehar, se jo të pengon kjo, jo së mund të dalë shu, jo ku dhjon, e gjerët të tjera këshu. Por, si do qoftë Burgu, kanë bërë dhe tjerë Burgu, që ashtë aty kryot një loj, unë zdua të prek ato të tjerët që janë burgosur nga neve në kohën tonë, edhe përëndaj, unë kam vendosur të mos i botoj, që shdo bëjnë fëmija më vonësh, punë e tyre. Pak i përzirë me emocione, me angte, me brenga. Kam emocion edhe me shoqet që ndalla tashti, jam 30 gra, që kanë shumë vite që janë në burë. Ju pranuat me ebni këtë intervist, që është
besoj ka të vetme të intervista intime, ku pranua të flisnit për jetën tuaj që nga manastiri deri këtu në këtë shpinë laprak ku jemi, për shkak se është 95 vjetori juaj, mbushni 95 vite. Në këtë ditë, që prisni ju për veten? Qëfar prisni ju për veten tuaj? Qëfar prisni ju për... Qëfar pret në Gjmija Hoxha nga 95 vjetori? Rudina, unë për vete pres të shi të shkoj pranë ti. Unë e kam lënë shumë gjatë vetëm. Por në qovë se kam rojtur deri tani, nuk kam rojtur për vetën time, po kam rojtur veçanërisht për të larë baltën që është hedhur bitë gjatë gjithë këtyre viteve. Këtë e kam bërë duke shkruajtur, duke botuar librat veçantë për të vënë në dukje rolin e ti për Shqipëri. Kurse për e verin unë pres që të rehabilitohet Enver Hoxha si udhëheqës i këti vëndi, si burë shteti, si udhëheqës popullor që bëri një që shoqëria shqiptare të ngrihet lartë dhe kam besim se do vi një ditë që kjo të bëhet, por unë nuk do t'jem atëherë, por si do qoftë, unë kam besim se në forsat e reja, në brezat e ri të historianëve e të gjithë qoftë dhe të njerëzve të politikanët tjerë, do të arrinë që ta bëjnë një gjë të vërtetën të vërtetën ashtu si që ka qënë. Kurse për Shqipërinë, unë dëshroj, uroj që të dalë sa më shpet në kjo gjende konfliktuale. Do me thënë të marri fund të i stres i matë që është krijuar në masat populore. Dhe që të arrijet për mbrojtjen e Shqipërisë, për të vëndit, të ketë një unitet më të madhë kombëtar. Për Shqipërinë uroj gjithë të mirat e botës. Për sa i përket se çfarë aspiroj unë për tashmen e Shqipërisë, të rinisë, të popullit të tonë, a ishtë një gjë që unë dhe të marrë me vete dhe uroj që të ndodhë ashtu si që e përfëtëroj unë. Të falemderit shumë për këtë intervjist të fundit që më morët edhe një kosisht përfëtoj nga rasti që të falenderoj gjithë shoqet e shokët bashkëfontorë të mi, miqët edhe vëllezrit shqiptarë kudo që janë, si dhe gjithë njerëzit e mirë në Shqipëri dhe në vëndet mike. Me thënë, lëmë të mirë.